Mirë, jemi rikthyer sërish në Euronews Weekend. Do të flasim tani për virozat e stinës. Siç dihet, ulja e temperaturave gjatë stinës së vjeshtës shoqërohet edhe me probleme tek fëmijët e vegjël apo tek të moshuarit, po ashtu edhe virozat që qarkullojnë e bëjnë akoma më të vështirë situatën, po ashtu edhe grumbullimet, sepse fëmijët në këto kohë janë në kopshte edhe në përçerdhe. Por do të diskutojmë se cilat janë masat që duhen marrë paraprakisht përpara se këto virozat përhapen, cilat janë masat që duhen marrë edhe për fëmijët, por edhe për të moshuarit, që janë dy nga kategorit më problematike, tani që Covidi iku dhe nuk është më pothuajse iku, nuk ka ikur plotësisht, por nuk është më gjithë vëmendja e përqendruar tek Covidi dhe tek vaksina ndaj Covid-19. Do diskutojmë edhe për vaksinimin kundër gripit sezonal, por edhe për mënyra se si duhen trajtuar simptomat e para të virozave të stinës. Kemi në komunikim të drejtë për drejtë mjeken pediatre Sonila Brati. Doktore Sonila, faleminderit që jeni në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Mirëdita, faleminderit. Unë e thash pak më parë që ulja e temperaturave shoqërohet edhe me virozat e stinës dhe këto kohë ka patur ata që kanë fëmijë vegjël në shtëpi dhe po na ndjekin e kuptojnë se për çfarë po flasim, ka patur një shtim të virozave tek fëmijët, ka patur simptoma të lehta të virozave. Si është situata aktualisht që flasim në qendra shëndetësore? Po e vërtet në fakt që ka një shtim të rasteve dhe të virozave të paktën për një periudhë gati një mujore, që nga fillimi i shtatorit ne kemi evidentuar shtim të vizitave dhe të rasteve, fillimisht në çerdhe dhe në kopshte, po tani në fakt edhe në shkolla, që kur shkollat kanë nisur frekuentimin e plot nga nxënësit. Mund të them që jemi gati në ditë ngarkuara me viroza, sepse minimalisht në ditë shkojmë 30 mbas edhe më tepër vizita, në ditë caktuar edhe shumë tepër, por ato që dominojnë këto ditë në fakt janë temperaturë shumë të larta tek fëmijët që shkojnë 39 deri 40, që zgjasin për 3 ditë, 4 ditë, mund të shkojnë deri dhe 5 ditë, nga një situatë virale, pastaj mund të komplikohet edhe në një situatë bakteriale, vazhdojnë në fakt të predominojnë infeksionet e rrugëve ciprme respiratore, kemi qenë me këto infeksione që nga maji edhe vazhdojmë të jemi, kemi qenë në gjithë stinë e verës dhe vazhdojmë dhe tani në këto ditë të tetorit. Infeksionet e rrugëve të poshtme respiratore ka një rikthim në fakt të alergjive dhe të laringiteve, duke qenë që jemi në sezonin e tyre, dhe gastroenteritet. Vërehen në fakt problematika shumë tek fëmijët, në fakt edhe tek të rriturit, sepse janë thuajse të njëjtat viroza që qarkullojnë me diare dhe të vjella. Dhe në këto kushte t'japim disa këshilla për prindrit që të mos alarmohen dhe t'i sjellin me temperaturën e parë t'i vizitojnë, por edhe të mos e lënë pas dore dhe situatat përkeqësohet. Çfarë duhet të bëjmë prindrit në këtë situatë me këto viroza që janë tashmë në qarkullim prej ditësh? Po, e vërtet në fakt që këto janë ditë me viroza shumë ngarkuar dhe prindrit duhet të bëjnë absolutisht kujdes shumë me temperaturën. Është e para e gjë që ne u themi dhe menaxhimi i temperaturës në shtëpi është thuajse kryesore nga ana e prindërve. Pastaj nëse temperatura bëhet absolutisht e pamenaxhueshme, pra që mund të shkojë në temperaturë dhe në vlefta shumë të larta, pa diskutim që duhet të drejtohen fillimisht në qendra shëndetësore dhe pastaj pastaj nëse rasti është shumë i rëndë në urgjencë, po jo të marrin direkt rrugën të shkojnë në urgjencë, sepse edhe atje në fakt kanë qenë ditë ngarkuara. Kujdesi kryesor qëndron në fakt edhe në faktin që duhet të bëjnë kujdes, fëmijët e tyre duhet të mbajnë në shtëpi sa herë që kanë simptoma, ne u themi sa herë këtë, në fakt nuk duhet të çojnë në çerdhe dhe edhe në përkopshte as në shkolla në momentin që kanë temperaturë apo edhe një simptom të vetme që mund të jetë një koll apo një rrufë. Kujdesi qëndron pa diskutim. Po, ja ndalemi pak te ky momenti se është moment i rëndësishëm. Në cilin moment apo kur nuk duhen çuar fëmijët në çerdhe apo në kopësht dhe kur duhen mbajtur në shtëpi dhe duhen izoluar nga bashkëmoshatarët e vet? Po fëmia nuk duhet çuar në çerdhe në kopësht edhe nëse ka një temperaturë që mund të jetë 37.5, edhe nëse ka një koll që mund të jetë për 2 apo 3 ditë, edhe nëse ka sekrecione nga hundët që mund të jenë të shtuara, edhe nëse ka një dhimbje barku apo edhe nëse ka diare, duhet mbajtur në shtëpi dhe nuk duhet çuar, sepse probabiliteti pastaj që ai fëmijë që mund të jetë, pra grupi që mund të jetë në çerdhe apo në kopësht,
të preket nga viroza të shumë herë më lart. Prandaj nuk duhen çuar në këto situata dhe ne në fakt ja u themi këtë gjë prindërve sepse e bëjnë edhe ne e shohim që mund ta kenë me mjekim apo mund ta kenë të smurë dhe i çojnë nëpër çerdhe apo nëpër kopshte. Po si duhet të trajtohet kjo viroz? Kemi parë që në vitet e kaluara, në këto 10-15 vitet e fundit, përdorimi antibiotikëve është kthyer në problem tek fëmijët e vegjël. Ai sa fëmijë shumë të vegjël detyrohen që të marrin antibiotik të shkallëve të larta, sepse kanë krijuar një imunitet ndaj antibiotikëve. Një këshill për prindrit se si duhet sillen dhe kur duhet përdorin antibiotik në këto raste? E vërtet në fakt që përdorimi antibiotikëve në vitet e fundit është kthyer në një problem shumë të madh, sepse dikur fëmijët nuk vinin, prindrit nuk vinin me fëmijët tek ne, drejtoheshin në farmaci, mund të merrnin një mjekim vet, ndërkohë që unë mund të them tani që ka ndryshuar një lloj koncepti i prindërve, pra vinë tek ne, drejtohen tek ne, edhe nëse kanë temperaturë ditën e parë, ditën e dytë drejtohen, pra nuk bëjnë atë përpjekjen për të shkuar në farmaci dhe për të marrë një mjekim. E para unë e them sa herë në fakt që nëse një situatë është virale, pra ka 2 ditë apo 3 ditë temperaturë, duhet trajtuar si një situatë virale, pra si një viroz me antipiretik të domosdoshëm, me dhënien e lëngjeve, me në një multivitamin për të rritur rezistencën dhe asgjë tjetër. Nëse pastaj situata komplikohet, pra nga një situatë virale kthehet në një situatë bakteriale, pra është një temperaturë e padominueshme, aty mund të vendoset një tonsilit purulent apo një bronkopneumoni, pa diskutim që dhënia e mjekimit edhe antibiotikut në një situatë të tillë është e domosdoshme. Dhe mund të ketë raste që mund të jetë edhe një antibiotik i fortë që duhet dhënë sepse e tillë është situata e fëmijës. Por që nuk duhet të marrin mjekimin që ditën e parë, pra nuk duhet të përdorin antibiotikun sepse shpeshherë unë them sa herë që antibiotiku bën një ulje të rezistencës. Fëmia ka probabilitet shumë herë më të madh pastaj për të marrë viroza, edhe për të prekur nga viroza të tjera. E qartë. Po për të moshuarit, edhe të moshuarit janë një kategori që ndikohen nga ndryshimi i temperaturave, edhe për shkak të imunitetit dobësuar nga Covid-i apo nga smundjet tjera shoqëruese të moshës, janë kategori e rrezikuar të preken nga viroza. Çfarë duhet kenë kujdes të moshuarit në këtë situatë? Po edhe të moshuarit në fakt, fëmijët të moshuarit dhe gratë shtatzane janë ato që kanë probabilitetin më të madh të preken nga këto viroza, duke qenë që kanë imunitet pak më të rënë edhe mundësi më të madhe për të prekur. Në fakt këshillat siç janë për fëmijët vlen në fakt edhe për kujdesin për sa i përket të moshuarve, me përjashtim që të moshuarit kanë problematika tjera sepse kanë smundshmëri kronike, kanë shumë smundje bashkëshoqëruese. Kështu që në ditët që ka viroza, mundësia që ata të preken është pa diskutim më madhe, kështu që ata nuk duhet ndërpresin kurrë mjekimin bazë, që është shumë i rëndësishëm. Dhe duhet edhe në rast se ndërpresin duhet konsultohen pa diskutime me mjekun përkatës, pra, nëse bëjnë ulje të dozave apo ndonjë gjë tjetër. Pastaj i njëjti për kujdes në fakt është, nëse kanë temperaturë duhet marrin antipiretik të nevojshëm, edhe ata mund të marrin multivitamina për të rritur atë rezistencën e tyre, ushqyerja ka pa diskutim një rol shumë të rëndësishëm, duhet të shmangin këto ambiente me shumë njerëz, të shumë të populluara, që të mos kenë probabilitet për të marrë ndonjë viroz. Gjatë këtyre dy viteve të Covidit, ju është kushtuar pak rëndësi vaksinimit për gripin sezonal. Do ta sugjeronit që në këto momente të bëhet vaksina, ka kaluar koha e vaksinës, duhet ishte bërë më herët, jemi në momente që mund ta bëjnë, dhe kush kategori janë duhet ta bëjnë vaksinën e gripit sezonal? Po në fakt e vërtetë është që ka pasur një lloj shmangje për sa i përket pjesës së vaksinimit, për faktin që ne kemi kushtuar shumë tepër rëndësi Covidit, edhe ka qenë ajo kryefjala e gjithë këtyre dy viteve dhe vaksinimit Covidit. Megjithatë, pa diskutim që vaksinimi ndaj gripit ka një vlerë shumë të madhe dhe kjo në fakt është periudha që tashmë duhet filloj vaksinimi, pra të gjitha këto kategori të moshuarit, fëmijët, gratë shtatzan, që kanë rrisë më të mëdha për të prekur nga virozat, duhet pa diskutim ta bëjnë vaksinën e gripit. Ne në fakt e sugjerojmë të edhe tek fëmijët që kanë smundshmëri kronike, pra që vuajnë nga astma bronkiale, nga forma të ndryshme të alergjive, që mund të kenë diabet apo patologji të tjera, që të bëjnë vaksinën e gripit duke qenë që mundësia për të prekur nga viroza të shumë herë më e rritur. Kështu që kjo është periudha në fakt tani për të bërë vaksinën. Doktoresha, për shkak se edhe në këto dy vite pandemi njerëzit kanë ndryshuar, imuniteti i tyre kanë ndryshuar, prania e Covidit në organizmin e njeriu,
ka bërë që edhe imuniteti dhe organizmi tyre të ndryshoj. A shihni një ashpërsim të virozave apo një po themi një ndryshim edhe të virozave që qarkullojnë në këtë sezon? Kanë pësuar virozat mutacione, po themi? Jo, nuk mund të them që kam pësuar mutacione, sepse ne duke qenë që kemi qenë në 2 vite pandemie dhe virozat thuaj se kanë qenë inexistente, pra COVID ishte ai që dominonte edhe tek fëmijët edhe tek të rriturit. Megjithatë, stina që ne ndodhemi aktualisht ka pareqitur thuajse të njëjtat viroza me vitet e më përparshme. Pra ne në të njëjtën situatë me viroza kemi qenë edhe në 2019-ën, pra para pandemisë kishim të njëjtat simptoma, të njëjtat shenja, fëmijë që vinin tek ne dritoheshin me koll, me temperaturë të larta, me sekrecione, edhe nëse unë krahasoj me vitin e kaluar, thuajse jemi aty aty, për pos faktit që vitin e kaluar ne kemi pasur edhe prezencë të COVID-it, pra shtatori ka bërë një rikthim të rasteve, por që nuk mund të them që ka një agresivitet të tyre. Janë virozat kanë qarkulluar edhe do qarkullojnë në çdo periudhë të vitit. Mirë qartë, të falenderoj shumë doktor Esha për këshillat edhe për të gjitha informacionet që përcolle për ne. Faleminderit.